Kaloi një vit, u premtua që do të jetë gati çdo stin, por rruga që të shpije në spitalin e fëmijëve Kozle nuk u rregullua. E premtoi kryetari i komunës së Karpushit Stefan Bogojev, më pas edhe drejtori i ndërmarrjes publike rrugë dhe rrugica Senad Smajlovic, mirë po punimet as nuk ka nisur. Tani me ardhen e pranverës dhe ngrikjen e temperaturës së ajrit, na mundësohet që shpejt, nuk dua të tingëlloj keq, por le të themi se në muajin qershor më së fundi do të përfundoj. Ndërmarrja publike rrugë dhe rrugica është në fazën finale të projektit dhe besoj se këtë vjeshtë sigur do të përfundoj ky projekt. Gjithsesi se do të përfundoj këtë vit, për këtë nuk ka dilema. Televizioni 21 pyet edhe një herë komunën dhe ndërmarrjen publike rrugë dhe rrugica, se apo planifikojnë të rekonstruojnë në afat të shpejt rrugën të ashtu quajtur Zagrebska. Kryetari i komunës Stefan Bogojev edhe një herë na drejtoi për të ndërmarrje publike rrugë dhe rrugica dhe tha se komuna e ka përfunduar detyrimin e vet. Pjesa administrative dhe dokumentacion është përfunduar. Duhej që pasi të përfundojnë rrugën në Krividoll të vazhdojnë atje. Aty do të punohet mbi rikonstruimin e asfaltit dhe murit mbështetës. Ndërkaq nga ndërmarrja publike rrugë dhe rrugica, na drejtuan të kërkojmë përgjigjet e sektorit për planifikim hapsinor dhe urban në kuadër të qytetit të Shkupit. E prej atje na thanë se punimet do të fillojnë në mars të këtij viti, sepse tani nuk lejojnë kushtet klimatike. Ju informojmë se qyteti i Shkupit ka marrë një vendim për bashkëpunim ndërkomunal me komunën e Karposhit për pjesëmarrje financiare për rindërtimin e një pjese të rrugës Zagrebska dhe ndërtimin e rrugës së re të projektuar 4A. Gjithashtu, është nënshkruar një marrëveshje ndërmjet qytetit të Shkupit dhe komunës së Karposhit për rrugën në fjalë, në shumë prej 8 milion denarëve. Rindërtimi i rrugës Zagrebska do të fillojë në mars të 2020-s. Në Institutin për sëmundje të mushkrive të fëmijët Kozle, në ditë kontrollohen rreth 100 fëmijë nga e tërë Maqedonia e Veriut. Ka 4 vjet që kur ndërtua ky spital dhe rruga e cila është rreth 500 metra ende është në këtë gjendje dhe televizioni 21 ka marrë ankesa të shumta nga qytetarët që i çojnë fëmijët për mjekim atje, sidomos në periudhën dimrore.